Një mrekulli tjetër shkencore që ndeshet në Kuran ka lidhje me burimin e preardhjes së elementit të hekurit në tokë. Hekuri është një nga elementet e përmendura në Kuran. Në surën El Hadid, do me thënë në surën e hekurit, thuhet: Ne e kemi zbritur hekurin në të cilin ka forcë të madhe dhe dobi për njerëzit. Fjala zbritëm poshtë e përdorur veçanërisht për hekurin në këtë ajet, mund të mendohet se ka një kuptim metaforik, që do të thotë se hekuri është dhuruar për të mirën e njerëzimit. Por nëse ne do të merrim në konsiderat kuptimin e drejtë për drejtë të fjalës, e cila është i zbritur fizikisht nga qielli, do të kuptojmë se në këtë ajet gjendet një mrekulli shkencore, mjaft domethënëse. Në sajt të kërkimeve astronomike është zbuluar se hekuri i gjendur në rruzullin toksor ka ardhur prej yjeve gjigande të hapësirës. Metalet e rënda në univers janë krijuar në bërthamën e yjeve të mëdha. Gjithsesi, sistemi ynë diellor nuk zotëron një strukturë të përshtatshme që të prodhojë vetë hekur. Hekuri mund të prodhohet në yje shumë më të mëdhenj se dielli, te të cilët temperatura arrin disa qindra miliona grad. Kur sasia e hekurit në një yll të i kalon një nivel të caktuar, ylli nuk mund ta mbajë atë më gjatë dhe si rezultat ai shpërthen në një shpërthim të quajtur nova ose supernova. Si rezultati i këtij shpërthimi, meteorët që përmbajnë hekur shpërndahen nëpër univers dhe lëvizin nëpër hapësirë, derisa të tërhiqen prej forcës gravitacionale të ndonjë trupi qiellor. E gjithë kjo na bën të qartë se hekuri nuk është formuar në tokë, por është mbartur nëpërmjet meteorëve pas shpërthimit të yjeve në hapësirë. Pra, ai ka zbritur në tokë në të njëjtën mënyrë siç është shpallur edhe në ajetin kuranor. Është e qartë se ky fakt nuk njihej shkencërisht në shekullin e 7, në kohën e shpalljes së Kuranit.